Vizita e kryeministrit serb Aleksandar Vučić në Tiranë pritet të shoqërohet me masa të forta sigurie. Burime nga policia thon se masat e sigurisë për kryeministrin serb pritet të jenë të ngjashme me ato që shoqëruan vizitën e Ramës në Beograd në muajin nëntor të vitit të kaluar, apo dhe me masa që u morën për vizitën e Papa Franciscut shtatorin e vitit të kaluar. Vučić mbëri në Rinas në orën 11:30 dhe do të akomodohet në hotel Sheraton. Siguria e tij do të jetë përgjegjësi e Gardës Republikës. A një raport mëson se Vučić do të lëvizë në Tiranë me makinë të blinduar. Një helikopter Cougar i ushtrisë do të monitorojë nga ajri të gjitha lëvizjet në kryeqytet. Ndërsa këtë të martë një ditë para ardhjes së kryeministrit Vučić, kanë mbërritur 6 pjesëtarë të grupit të shoqërimit të Gardës Serbe. Mësuesi janë efektiv dhe drejtues nga Garda Serbe, që kanë mbërritur në Tiranë. Ndërsa policia e shtetit do të ketë patrulla gjatë rrugëve kryesore. Po sipas burimeve koordinimi grupeve shqiptare dhe serbe, është bërë nga zëvendës ambasadori serb në Tiranë, Jugoslav Djordjevic. Rreth 380 efektiv të gardës janë në gatishmëri gjatë vizitës dy ditore të Vučić, në datat 27 dhe 28 maj. Gjatë mesnatës do të ndalohet parkimi në akset kryesore, ndërsa para ditën e së mërkurës do të ndalohet qarkullimi në autostradën Tiranë-Durrës, rruga e Rinasit. Gjithashtu rreth orës 10 të së mërkurës do të jetë bllokuara rreth rrotullimit tek Sheshi Shqiponja dhe Unaza e Re deri tek Pallati me Shigjeta. Po kështu bulevardi rruga e Elbasanit, Vasil Shanto e të tjerë, si dhe nyje kryesore të kryeqytetit, do të jenë të bllokuara të mërkurën, si pjesë e masave të sigurisë për vizitën e kryeministrit serb Vučić.